atje, në mes të detit, rrezikon të mbytet. Në të janë të gjithë politikanët e Shqipërisë. Nëse anija mbytet, kush shpëton? Shqipëria! Të gjithë shqiptarët e din rrugën e Kukësit. Jo të gjithë ndoshta e kanë bërë, por të gjithë e din se për kë bëhet fjalë. Ajo quhet rruga e Kombit. U quhet në fillim Durrës Kokës Morin, por në fakt realisht janë ca cop rrugëza, cop shumë të mira rrugë, cop shumë të mira autostrade, po vetëm copë, që fillojnë në Rreshen dhe mbarojnë në Morin, po janë me copa. Ndërsa pjesa në Kosovë është e gjitha një e plotë. Kjo është një rrugë që është cilësuar si rruga e Kombit, sepse do të bashkonte dy pjesët e ndara në kufirin e Morinës, ndërmjet pjesës që ndodhet në Kosovë dhe pjesës që është mëma në Shqipëri. Por kjo cop rrugëza Kombi nga pjesa jonë është rruga që me të drejtë në mund të themi është rruga që ka gjvatur shqiptarët. Pse e themi këtë? E themi këtë sepse nisi me gjvatjen e parë, që quhet taksa Majko. U grumbulluan shumë të ardhura, u vu një taks për të bërë këtë rrugë, që as kërkush sot nuk di të thotë se ku ikën këto lekë. Ka një rregull, vërtet taksa paguesit duhet të paguajnë taksa, por po kaq mirë duhet dinë ku shkuan këto lekë. Më tej vazhdoj me një zhvatje ekonomiko-patriotiko-politike, sepse ju vua emri patriotike, do një themelim shumë i madh, por në fakt kishte përfitimet politike, sepse u fituan zgjedhjet nga Partia Demokratike nën këtë inaugurim të madh të kësaj rruge, dhe kuptohet patën interesa të caktuara ekonomike të cilat vërtet dhanë rezultatet e tyre. E them këtë sepse atëherë u hap një proces për Ministrin e Transporteve, sot kryetarin e opozitës zotin Basha, i cili nuk u mbyll sa ai që i doli i pafajshëm, por u mbyll sepse për arsye procedurale. Dhe së fundmi është ky që ngriti popullin e Kukësit në këmbë dhe kishte të bënte me koncesionin e kësaj rruge. Një rrugë që akoma nuk është mbaruar, një rrugë që akoma është në ndërtim, jepet me koncesion. Jo, shteti shqiptar duhet ta ndante pjesën që ishte për të ndërtuar, ta mbaronte ndërtimin, pastaj dhe mund ta jepte në koncesion, ose mund ta mirëmbante vetë. Megjithatë, le të ndjekim një kronik të zgjeruar për gjithë këto çfarë tham, pra për këtë histori të kësaj rrugës Kombit deri në ditën e sotshme. Inauguruar mes entuziazmit dhe në mes të fushatës për zgjedhjet parlamentare të vitit 2009, kjo është rruga Milot-Rreshen Kalimash, e njohur ndryshe si rruga e Kombit. E ndërtuar mes 1000 polemikash, me akuza dhe kundër akuza, kjo rrugë i kushtoi shqiptarëve më shumë se 1 miliard euro. Akuza për abuzime me fondet e kësaj u përgjigji dhe prokuroria që mori të pandehur ministrin e transporteve të kohës, kryetarin aktual të opozitës, Lulzim Basha. Ky i fundit arriti të shpëtojë gjykimit nëpërmjet procedurave, gjë që solli dhe mbylljen e dosjeve për abuzimet me kostot e rrugës. Në fillimet e saj, qeveria Berisha mori dhe një kompani konsulente franceze, e cila e këshilloi të mos fillonte ndërtimin me prokurim të drejtë për drejtë, pa pasur një projekt final të rrugës. Projekcioni fillestar i qeverisë ishte për një rrugë që do të kushtonte 300 deri 400 milion euro, por që në fakt, ashtu siç kishte paralajmëruar dhe kompania franceze e konsulencës, kostot i kaluan 1 miliard euro. E ndërtuar në flamurin e patriotizmit, dhe si një krenari e mandatit të parë të qeverisë Berisha, kjo rrugë thuajse i dha fitoren për një mandat të dytë Partisë Demokratike në zgjedhjet e vitit 2009. Socialistët në opozit mbetën të kompleksuar nga retorika patriotike me të cilën Sali Berisha shoqëronte çdo diskutim mbi këtë rrugë. Ata më tepër u fokusuan tek akuzat për abuzime fondesh,
se sa tek cilësia teknike e ndërtimit të rrugës. Por me të ardhur në pushtet, qeveria Rama shpalli tenderin e dhënies me koncesion të kësaj rruge. Projekti i mirëmbajtjes së rrugës Durrës-Morin. Në tender u paraqit një konsorcium shqiptar i kryesuar nga salillari SHPK dhe një kompani kineze e cila pretendonte standarde të larta në ndërtimin e rrugëve. Shifrat e kërkuara nga kompanitë private prej qeverisë i kalonin 10 milion euro në vit, mbulim të shpenzimeve nga buxheti i shtetit për 13 vjet rresht. Qeveria u tërhoq, pasi sipas saj këto oferta ishin përtej mundësisë së saj. Por tërheqja e qeverisë ishte e përkohshme. Në shkurt 2016, qeveria shpalli sërish tenderin për mirëmbajtjen e rrugës së Kombit. Dy ishin ofertat që u morën në shqyrtim. Njëra ishte një konsorcium i disa kompanive turke ku kryesoheshin nga Vendeka Bilgi Teknologji Leri Ltd dhe tjetra ishte një bashkim operatorësh mes Salillarit, Kastratit, Catalyst Construction and B-Tech. Shumë shpejt do dali komisioni me një vendim për sa i takon cilësisë së kësaj oferte, ja theksoj cilësisë së ofertës, interesit publik saj, nëse ka interes publik apo jo, dhe sigurisht nivelit të saj në sensin që kush mund të jetë potencialisht fituesi i këtij koncesioni. Tarifa është 95 euro. 95 euro. Sipas Komisionit të vlerësimit të ofertave në Ministrinë e Transporteve, konsorciumi turk kishte ofruar 320 milion euro investime për mirëmbajtjen e rrugëve, rreth 100 milion euro më shumë se kompanitë shqiptare. Komisioni rendiste një sër shkaqesh që shpallnin fitues konsorciumin turk, të kryesuar nga Vendeka, ndërsa skualifikonte bashkimin e kompanive shqiptare për mungesë eksperience. Por konsorciumi nuk u dorëzua. Ata i paraqitën një ankesë Komisionit të Prokurimit Publik, ku shpalosnin një sër argumentash. Komisioni i Prokurimit Publik, në mes të një presionit të madh dhe siç thuhet nën zë nga Ministria e Transporteve me mbështetjen e kryeministrit Rama, i dha të drejtën e tenderit biznesmenëve shqiptar. Në korridoret e Ministrisë të Transporteve të kohës, u përfol për një kërkesë të mbërritur nga presidenti turk Erdogan, ku i kërkonte kryeministrit Rama të skualifikonte kompaninë turke si të lidhur me kundërshtarin e tij, Fethullah Gülen. Pavarësisht gjendjes së saj të papërfunduar, qeveria ka vendosur ta japë atë me koncesion dhe t'i detyrojë qytetarët të paguajnë 5 euro për çdo kalim. Ndërkohë, çdo qytetar shqiptar që posedon një automjet i paguan buxhetit të shtetit taksat vjetore që paguhen në pikat e kolaudimit. Kjo taks mblidhet nga qeveria për mirëmbajtjen e rrjetit rrugor në vend. Sikur të mos mjaftonte kjo, çdo qytetar paguan edhe taksën e qarkullimit, rreth 280 lekë të vjetra për çdo litër karburant, çdo drejtues automjeti në Shqipëri. Por pavarësisht kundërshtimeve të banorëve vendor, të opozitës dhe të shoqërisë civile, kryeministri Edi Rama e kishte vendosur rruga do të jepej me koncesion. Ai kishte ndryshuar kryekëput qendrim nga i rilindjes kur premtoi një qeverisje të majtë për vendin. U kuptuam dhe u morëm vesh se çfarë kishte ndodhur, tash e kemi të gjithë të qartë subjektin për çfarë flasim. Megjithatë, unë do them që mediat, këto sidomos audiovizive sot, po do dhe me dhe shkruara, shërbejnë si një kujtesë e jona, një që na kthejnë çfarë ka ndodhur përpara. Dhe në këtë rast unë do ta përdor këtë për të thënë se çfarë na kanë premtuar udhëheqësit tonë përpara. Ju kurtohet Rama kur thoshte unë do të jem krye shërbëtori juaj? Në fakt, pak a shumë është kthyer në një njerëzit e vlerësojnë si krye shërbëtor jo më të popullit, po krye shërbëtor të ca oligarkëve. Unë do thosha që nuk është e vërtet, sepse vërtet ai shërben oligarkëve, interesave të tyre ekonomike, por asnjëri nga ju nuk besoj që ka dyshim që ai i shërben atyre për të shërbyer vetes, sepse ata e marrin mirë atë. Domethënë është një marrëdhënie reciproke, nga e cila përfituesi më i madh është Rama, sepse nuk pagua asnjë tatim apo taks mbi këto të ardhurat që merren mbi ta. Dhe në këtë vazhd, në këtë sistem gjvatje, do thosha unë, hyri sistemi i PPP-ve, domethënë partneritet publik-privat, që në popull
quhet me një gjuhë tjetër, është një çik më popullore, që i kanë thënë pirth. Më falni për shprehjen, po kështu cilësohet. Dhe këto filluan në fillim fare, kjo PPP-ja filloi me mjekësinë. U zgjet Ministria e Mjekësisë, e Shëndetësisë, dhe aty filluan të gjitha. U bë ajo për që do analizon të gjithë popullin shqiptar, do shkojnë bën një analizë dhe kushtoi djallë me lek, pastaj u bën disa PPP-ra tjera, po prapë me mjekësinë, që shkunin 300 milion të gjitha. Shumë të konsiderueshme. Megjithatë, përveç se në një artikulli në shtyp tek e tuk, jo në një gjë e fortë, ose disa protesta të opozitës që mbas here thoshin jo, po këtu është shkelur shumë, po vjedh beqja shumë, tjera në një revolt në parlament dhe këtu ngeli. Domethënë nuk pati në një efekt të madh. Atëherë çu bë, u kalua te kjo koncesioni i fundit, që ky koncesioni i madh i rrugës, i cili pati probleme të shumta që nga fillimi i vet, sepse ju dha një shoqëri tjetër, pastaj u hoq sepse pati një ndërhyrje nga Erdogani, pastaj ju dha një shoqëri të dytë, kjo e dyta e mori dhe këtu pati një të keqe, që në qoftë se më kujtohet një skeç me Tano Banusin, që thoshte ku ishe në Lu, jo i tha isha në Ku, sa atje në Ku e kishin eduku mirë domethënë. Dhe ky që gabimi i dytë, që këtu kjo taks u vu në Ku, dhe ata të Kus do ta analizoj pak më vonë. Domethënë, ju vu një taks 5 euro. Këtu është gabimi më i madh. Qeveria jonë, e cila jeton në këtë vendin ton dhe nuk dëgjon as Bankën e Shqipërisë që thotë ore ne duhet përdorim lekun, sepse po që se ne do përdorim euro në vend të lekut, shteti shqiptar nga ky lejim i euros në qarkullim humbet miliona euro në vit. E thash prapë me euro, sa shua e tha i guvernatori i bankës, jo unë. Megjithatë, kush i bëri këta kuksianët të ishin aq të revoltuar? Kush i bëri këta kuksionët të ishin këta njerëzit e padenj për shtetin shqiptar, këta njerëz me precedent penal? Kush i bëri e njëjta arsye që i bëri këta njerëz që dikur të ishin kandidat për çmimin Nobel? Ju kujtohet, besoj. Është i vetmi qytet në Shqipëri dhe është fat i madh që një qytet i joni, një vend i kaq të vogël, nominohet për Nobel. S'ka gjë e mori apo jo. Këta njerëz i bëri shpirtgjërsia e tyre në fukarallikun e tyre maksimal. Këta hapën dyrë dhe nuk thanë jemi pak. Dhe pritën gjitha të turm të pafundëm vëllezërisht tanë në Kosovë. Dhe vlerësimi që për Nobel. Tash po këta njerëz u ngritën dhe të protestonin për këtë taks që do t'i vijë të re, për ata e pagjukueshme, e palogjikshme, por duke gjendur përballë forcës të policisë, e cila në këto raste është acaruse, patën atë konfrontimin me policinë. Megjithatë, ne le të ndjekim një kronik që kam përgatitur gazetarët tanë dhe vazhdojmë më tutje. Do t'jem kryeministri juaj, por dhe krye shërptori juaj. Detyra do t'jetë imja, pushteti do t'jetë juaj. 4 vite pasi kishte ardhur në pushtet, Edi Rama ishte kthyer nga kryeshërbëtori të gjithë shqiptarëve në kryeshërbëtor të një grushti biznesmenësh. Ai po u jepte atyre kontrata qindra miliona eurosh me shpikjen e tij të partneritetit publik-privat. Ne sa më shumë na kritikojmë partneritet publik-privat, aq më shumë nxitemi që ta çojmë atë më tutje. Idetë e tij mbi qeverisjen kishin ndryshuar. Kritikat dhe mendimin ndryshe e nxitnin të bënte të kundërtën e asaj që i kërkohej. Kjo deklarate e Edi Ramës si kryeministër u bë pas disa PPP-ve me vlerë disa qindra milion eurove të dhëna në shëndetësi. Partneriteti publik-privat, ashtu siç e kuptojmë ne, nuk nënkupton asnjëherë kostot shtuar për qytetarët. Megjithse kishte dhënë më shumë se 300 milion euro me partneritet publik dhe privat, kjo ishte hera e parë që ai dilte kaq hapur për t'i mbrojtur. Pas shëndetësisë, ai po paralajmëronte kontrata të majme për rrugët. Kontrata e parë me vlerë rreth 400 milion euro sapo ishte vendosur.
ishte mirëmbajtje e të ashtu quajturës rruga e kombit, me një tarif minimumi prej 5 eurosh do t'hynte së shpejti në punë. Ai e dinte që kjo gjë nuk do të mirëpritej nga përdoruesit e kësaj rruge. Në këto kushte, ai i priti zhvillimin e zgjedhjeve të qershorit. Pasi mori një mandat të dytë si kryeministër, ai nuk mund të priste më. Koncesionari filloi punën pikërisht në një pikë të rrugës mes tunelit të Thirrës dhe qytetit të Kukësit. Qyteti shtrihet pak kilometra nga këtu, dhe banorët e bashkisë Kukës janë përdoruesit më të shumt në numër të rrugës. Kjo zonë shtrihet mes malesh dhe është më e varfra në vend sipas statistikave zyrtare. Kjo çështje ka 2 vjet që Kuksi e ngre pra këtë çështje. E kanë ngritur shoqata biznesi për biznesin fillimisht, pastaj Këshilli i Bashkisë dhe shoqëria civile në tërësi. Përpara 2 muajsh në Këshillin Bashkiak është kërkuar me një memorie qeverisë rishikimin të taksës në rrugën e kombit për popullatën e rrethit Kukësit. Kjo ishte një ide që lindi që në momentin që u hodh ideja e koncesionit e dhënies së rrugës me koncesion dhe vendosjes taksës në rrugën e kombit. Neve na u drejtuan në qytetarët e Kukësit për arsyeën ekonomike të kësaj çështje. Këtu jemi në sallën e Këshillit Bashkiak të qytetit Kukësit. Në këtë sallë, 27 këshilltarët e këtij këshilli morën një vendim. Në mënyrë unanime, ata u bashkuan rreth kërkesave të qytetarëve të Kukësit për të organizuar një protestë kundër vendosjes së taksës në rrugën e kombit. Është një arritje në kuptimin politik lokal, por edhe kombëtar, bashkimi i të gjithë këshilltarëve për interesat e komunitetit. Atë pak shpresë që ka sjellë kjo rrugë e preu vendosja e trau dhe taksës prej 5 eurosh për çdo automjet. Për këtë shkak, shoqatat e biznesit dhe shoqëria civile nënshkruan peticione dhe organizuan takime ku i kërkonin qeverisë heqjen e kësaj takse për banorët e qarkut Kukës. Një taks antiekonomike. Ishte e papërballueshme për qytetarët e rajonit tonë, të Kukësit, Hasit edhe Tropojës. Dhe njerëzit ishin shumë të irrituar dhe për faktet e varfërisë. Vendosja e kësaj dogane të dytë në njërin krah Morini dhe në krahun tjetër tuneli është thjesht një izolim i kësaj popullate dhe ndikon drejt për drejtin në nivelin e mirëqenjes në rrethin e Kukësit. A ditë që është vënë taksa e rrugës së kombit, çmimet, të gjitha çmimet, po them fruta perimeve, janë rritur në masën nga 5 deri 20%. Çdo investim në komunitet duhet të parashtrohet komunitetit. Vetëm në segmentin nga tuneli Kalimashit deri në Morin ka 30 viktima. Kjo është e tmerrshme, kjo është bilanc lufte. Në mënyrë të paprecedent, këshilltarët e Bashkiak të majtë të djathtë ishin bërë bashkë kundër qeverisë në mbrojtje të interesit qytetar. Duke qenë përfaqësues të një komuniteti të varfër, por krenar, ata e treguan veten në lartësinë e detyrës dhe i dërguan ultimatumet e tyre qeverisë. Ata kërkonin heqjen e kësaj takse, e cila përkeqësonte jetën e kuksianëve, të cilët edhe pak të taksë të re jetonin në varfëri dhe në skamje. Ne marrim pjesë thjesht si përfaqësues të aty në votuesve që na kanë zgjedhur ne. Për rastin konkret, i përkas forcës politike të qytetarëve. Dhe qytetarët nuk mund të përcaktohen me bindje partijake në një protestë popullore. Kjo lëvizje po politizohet. Partitë le të gjejnë një argument tjetër dhe një kohë tjetër për realizimin e qëllimit të tyre. Të bashkuar rreth qytetarëve, këshilltarët po i tregonin liderëve në Tiranë se nuk merrnin urdhra partie. Ata treguan se lëvizja ishte një kauzë bashkëqytetarëve të tyre dhe po tentonin të mbanin larg Tiranën politike. Taksa regjistrimit automjeteve është tjetër gjë. Taksa qarkullimit automjeteve është tjetër gjë. Ti ju me shqiptarve 120 milion shtes taks qarkullimi nga benzina dhe nga nafta që ke bërë më të shtrenjtë në Ballkan dhe pastaj ju thua hajde të paguash dhe traun e rrugës kombit. Është një taks e cila është kombëtare dhe nuk ka lidhje me pagesat e përdoruesve të rrugëve të veçanta. Dhe për më tepër pastaj kur fillojnë ato kërcënimet, jo po shiko këtu se do ngrihet, ta do ngrihen ata, kjo e ngritjes është thiri të ngrihet, ai shkreti kokë ulur s'të përgjigjet dot. Ndërsa udhëheqësit politik shkëmbenin akuza dhe batuta me njëri tjetrin, qyteti zgjente.
Kuksi bëj gati t'i tregonte qeverisë se nuk do të pajtohej me vendimin e saj. Me firmat e gjithë këshilltarëve, unanimisht, ditën e testimit ju drejtuam kryeministrit edhe me një shkresë tjetër. Të gjitha këto ra në vesh shurdhër. Për një muaj sa nuk morëm asnjë lloj përgjigje. Megjithatë është pasqyruar në një farë mënyrë në media lokale, por edhe në TVSH. Nga mediat morën vesh që trau edhe nga populli, morën vesh që trau ka hyrë në funksion. Dhe duke ju referuar kësaj memoje, që nuk morëm në kohën e duhur përgjigje, u kërku edhe një herë të bëj një protest paqësore, pasi u vendos taksa në këtë rrugë. Dikush duhet të reagojë dhe natyrisht që reagimi vinte natyrisht nga Këshilli i Bashkisë Kuks. Këshilli bashkiake kishte marrë vendimin. Media raportoi se qytetarët e Kuksit do të protestonin tek trau. Askush nuk e dinte çfarë po vinte. Do ishte një tubim paqësor apo një shpërthim popullor që merr para gjithçka. Veçoria e protestave qytetare është fakti që ato janë kaotike. Qytetarët mbërritën para kohe tek vendi i paralajmëruar. Forcat policore ndoshta tentuan të shpërndajnë protestën para se ajo të fillonte, por masa e popullit mori gjithçka parë. Protesta jonë ka qenë e thirrur paqësore në çdo kuptim të saj. U vendos që të mbahej në ditën dhe orën e caktuar. Nuk ishte vetëm pjesë Këshilli i Bashkisë i cili kishte marrë këtë vendim, por kishte edhe mbështetjen e shoqërisë civile. Unë jam shprehur kundër përpjekjeve për të protestuar në autostradë. E di shumë mirë se emocionet e turmës nuk është e mundur të kontrollohen gjithmonë. Stacioni i vendosur për mbledhjen e taksës u përfshi nga flakët. Populli dhe policia gjuanin njëri tjetrin me gur. Organizatorët arritën ta qetësojnë turmën dhe përveç një ore dramatike, ku këto flake shuan zemërimin e këtyre njerëzve, çdo gjë u shpërnda me qetësi. Pra, pam që kuksianët të revoltuar, vajtën të kjo ku duhet të paguanin. Qenë të revoltuar, përballë ty dhe qenë policë, forcat shumta, dhe gjithmonë në rastet tilla polici është ngacmues. Dhe nxitur nga ky ngacmim ata filluan të bëjnë të revoltën e tyre. Por për një herë mbas saj, për një herë shtetarët tanë kryesor dhe kam parasysh Ministrin e Brendëm Xhafa dhe Kryeministrin Rama, të cilët me njerë reaguan dhe i cilësuan këta si vandal, si njerëz me të inkriminuar dhe nuk gjykuan që këta janë shtetarë të këtyre shtetësave. Nuk gjykuan që pushteti lokal për këtë gjë kishte kërkuar një leje. Madje jo vetëm leje, por nuk patën durimin të lexonin deklaratën që pushteti lokal, këshilltarët lokal dhanë mbas revoltës, mbas ishte mbyllur kjo. Jo, ata u përpoqën që të tregonin forcë, por dukeshin të trembur. Ramës i dridhe i zëri, kjo qëtë pak të një impakti që krijoi këtë gjithë. Por, sidoqoftë, më vonë prapë e kapi veten, filloi të fliste me tonet e që për të trembur këta, apo që për të fituar vetë zëmër. Shiko, ky që rasti i parë që vendose një tra për të marrë një taksë rrugë, apo tatim, apo tarif, quheni si doni, po ajo taksës, pagesë. Që hera parë dhe duhet ishte bërë mirë studiuar, sepse kjo krijon një precedent shumë të keq për më vonë. Sidoqoftë, këta reaguan shumë keq. Shumë keq reaguan, sipas mendimit tim gjithmonë. Reaguan shumë keq ndaj atyre që i celsuan si të rrezikshëm, si vandal, si me precedent penal, në një kohë që unë mendoj që duhet i gjykonin si allergji, si njerëz që vërtet ishte halli që i kishte nxjerrë në atë. Dhe nuk duhet i merrshin si viktima dhe t'i sillshin t'i bllokonin natën, t'i merrshin për furgonin natën duke hyrë në mënyrë vandale në për shtëpira jashtë çdo rregulli dhe ligji dhe t'i grumbullonin këtë trau për t'i sjellë pastaj në Tiranë. Unë mendoj që sjelljet qenë të këqija. Megjithatë, pamje që do ju shihni,
e tregojnë më mirë këtë situatë. Sot në datën 31 mars, nga një përfaqësi e disa qytetarëve të Bashkisë Kukës, u kërkua që të zhvillohej një protestë në orën 11, policia e shtetit krijoi të gjitha kushtet dhe mori masat e duhura sipas ligjit për zhvillimin e këtij tubimi. Ministri ishte i pa informuar sepse protesta ishte organizuar nga Këshilli Bashkiak i Kukësit me kërkesën e qytetarëve. Këto pamje tregojnë se policia nuk i kishte marrë masat ashtu siç pretendon ministri i Brendshëm. Ndërsa shefi i tij, kryeministri Rama, doli në një transmetim të drejtë për drejtë nga televizioni i tij, RTV, dhe mori atributet e një prokurori publik. Sipas kodit penal të Republikës së Shqipërisë, zjarri i sotëm dhe dhuna barbare e ushtruar mbi pronën e përbashkët, e mbi investimin e kryer mbas ligjit, si dhe goditja e policisë së shtetit për të penguar dhunshëm të zbatimin e ligjit në vendosjen e pagesës në aksin e rrugës Kombit, janë krime të rënda. Duket se shteti ishte kapur në befasi dhe i papërgatitur. Por frika se mos protesta përhapej edhe në zona të tjera, bëri që përfaqësuesit e shtetit, drejtuesit e tij kryesor, të përdornin një gjuhë kërcënuese dhe shantazhuese. Me një fjalor të ashpër, ata po kërcënonin qytetarët e tyre, duke i paralajmëruar për atë që i priste. Me vandalët, ne do të sillemi siç e meritojnë shkelësit e ligjit. Deklaroj se policia e shtetit, në zbatim të ligjit, do të ketë një përgjigje të ashpër për çdo person që ka nxitur dhe është përfshirë në aktet e dhunës ndaj punonjësve të policisë. 3 fëmijë janë kanë që tonë. Unë, kom dalë për dere, kër e kam pa, qam e pobre. O qam e pobre. Dishin kam pozicionu që di ma të drita të rezilase. Vëshin të dira këto. Edhe, va kanë drejtohu e fëmijëve, ja kanë drejtohu projektorin, ku kam dalë rang, ma kanë drejtohu armën. Tutti ma kanë drejtohu armën. Ti nusën e djallit sa zanë, njëra se, a kuptan, to kishim këtë problemin. Nusën e djallit e kishë shtatë? Pa, dhe njëra si i kanadires bi. Të masku, komplet. Djali për i frike, për i dërjetnat, për i presionit, asë su një lidhë të futës, asë su në arson, edhe teshat i harroj, pa marë. Kam di se kanë hajdu, se kam di se policia, me drita. Je marrë në orën 4 pa i qerek, 4 policë të shpia me qerap në kokë. Pa kohë pas deklaratave të kryeministrit dhe ministrit të Brendshëm, policia zbarkoi në Kukës në një operacion të madh ku ndaloi dhe shoqëroi në komisariat 23 banorë të zonës. Në këtë operacion, përveç drejtorisë policisë së qarkut Kukës, u përfshin dhe forcat speciale të ardhura në masë dhe me shumicë nga Tirana. Qyteti po përjetonte orë shtetërrethimi. Ata morën mes të natës dhe i transportuan me urgjencë drejt Tiranës disa banorë, duke i etiketuar dhe si njerëz me rrezikshmëri të lartë. Ne vendosëm të shkojmë në shtëpitë e tyre për të takuar më së paku familjarë të atyre që ndodhen ende në burg dhe ata që gjykata i la në gjykim në gjendje të lirë. Ky është Adem Duraku, banori i fshatit Morin të Kukësit, 60 vjeç. Ai rrëfen orët e arrestimit dhe aventurën e tij drejt Tiranës. Dishin kam pozicionu që di ma të drita të rezilase. Vëshin të dira këto. Ademi është i smur, ndryshe nga sa pretendonte ministri i Brendshëm, ai është i padënuar më parë dhe invalid i grupit të dytë. Ku shkova se shkova pak ma, se këshin pa shumë. Ata ishin kanë djesh me policinë, pak atë. Po, ta shi pat policia e fëtë si pat atë në këtën pronë, së në akuzej asë një. Pastaj mi kësaj e direkt e në Kukës, për i Kukësi me i makinë e të shfaja. Shku ma gje, a gje asë një. Gje me ta shko, sa dënish në për Tiranë. Atë e në Tiranë. A nga përbuzi fare, jema pak ditë për para në parlament, u talë me shqiptarët, u talë me Kukësnjanët. Ai është i vendosur të dalë të protestojë sërish kundër vendosjes së taksës. Ky është pallati ku jeton Fatos Harrulla, një tjetër i ndaluar nga policia dhe i akuzuar nga qeveria si njeri me rrezikshmëri të lartë. Ai duhet paraqitet rregullisht 2 herë në muaj në polici. Tmerrin e përjetuar e tregon ai dhe familjarët e tij. Në orën 4:05 mjesit, jam qenë në pri askat trakit tjera. Jam qenë, kam thonë kusha, ka thonë jam imi policia shtetit. Në këtë moment unë e kam hap tjerë. Po e kam hap tjerë,
që kam hapë, 6 kanë dhejtë koridor, dhe 2 policë, një ka ardhë këtu, një. Do me hymë brenda policë? Po hynë mbrenda, hapën derën dhe majtën derën me trup, mbyllën. Do me deri këtu hymë policë? Po. Po, kështu letër, gjë, ju dhanë? Jo, asë një letë, asë një gjë. Veç kanë një, na kanë ka këtu, e na kanë marrë në dyje. Mbasi kam zbrit atje poshtë, ke marrë pjesë në protest? Po, thash, kam marrë pjesë. Edhe, sa kita një punë të vogël. I pa punë, dhe tashmë dhe pa ndihmë ekonomike, i duhet edhe të përballet me akuzat e prokurorisë për prishje të rendit dhe të qetësisë publike. Unë shkova për të drejtën time. Kjo është vajza e tij 6 vjeçe, e cila i rri pranë të atit nga frika se mos ja marrin prapë. Tmerrin e kësaj familjeje e kanë përjetuar edhe fqinjit e tyre, të cilët rrëfejnë atë që ngjau orët e para të datës 1 prill 2018. Shumë, 2 furgona ishin gol për jashtë. 2 furgona. Më ka shumë keq. Ky është Ahmet Tobli, një invalid nga qyteti i Hasit, i cili rrëfen se si ndodhi ndalimi dhe shoqërimi i tij. Ky është i vetmi që është ndaluar në 31 mars nga policia. Mu ka arrestu policia e Hasit, komisariat e Hasit. Ishin me maska apo? Jo, pa maska. Me uniform? Me uniform. Ku kam shkuar, kam shku pak më vones. Aty kam pa njerëz të parlatë në ashtu që u kishin hedhë gaza që qavan hedhë, edhe dikur ka dalë jashtë kontroll dhe gjë gjanë, që i kam pa me sytë e mi. Unë dola i bile u largova se u largova pejtorën se thash po më rëzojnë, po më shkelën, kam dola anësh, atë kam lëviz parë. Policët janë treguar gënjeshtar, duke i thënë se do të kthehej sërish pasi të mbaronte sqarimi në komisariatin e Kukësit. Këtu jemi në fshatin Nang dhe Baca është babai i Rasim Onuzit, i cili ndodhet në burg me mas arresti. Ai dhe nën Lokja tregojnë orët e tmerrit dhe gjendjen e tyre ekonomike. Djali i pa dënuar asnjëherë? Jo, bro. Absolutisht asnjë lloj gjëje kështu. Jo, s'ka në sens fare. Kanë himën, se kanë lënë me vesh pantallona. Kanë vënë snajperin me drejt. Kanë vënë snajperin? Në ka marrë shit, dollën fëmijët të brit. I pa emrin djali? Rasim. Më kjo është shtëpia e Rasim Onuzit. Po. Që është i arrestuar momentalisht. Që është mbahet në paraburgim. Po. Kanë hyrë brenda. Dy. Hajde. 2 policë. Jo ti, hajde këtu. Me maska apo pa maska? Me maska. Me maska. Po në këtë fshat, pak metra më poshtë ndodhet familja e Xhevair Gashit, gjithashtu me mas arresti dhe në burgende. Babai i tij Sufi tregon për atë që ndodhi orët e para të mëngjesit të datës 1 prill. Ora 4 ka qenë. Në kohën më kritik të qetësisë gjumit, të trokitë nder me qitë armi. Xhevair, dritë për jashtë, jo vetëm një person, por rreth e qark. Njënjën nga dollapi tjetër, tjetër nga dollap tjetër, ishte rrafatu me shpija. Vetëm me një fjalë jam shpreh. Thëm hembër bab, thëm a hini Serbia në këtë orë? A hini Serbia në këtë orë? Që në këtë orë edhe atëherë në kohët e luftrave, e para apo e dita, nuk nodhë kjo variant që policia e ka vepronë në këtë mirë. Këtu jemi në fshatin Trull të Surojit, të rrethit të Kukësit. Këta banor duhet të kalojnë traun për të shkuar në qytetin e Kukësit, ndërsa fëmijët e tyre çdo ditë për të shkuar në shkollë. Po nëse jetoni, si jetoni? Ne jetoni në vetëm papulish. Shkëlqim Vata është arrestuar ndërsa 6 fëmijët e tij të mitur kanë mbetur pa baba. Mi i vogli prej tyre fle në këtë djep. Ky është i voglit. I voglit. Sa mush është? 1 vit e 4 muaj. 1 vit e 4 muaj, mashallah. Mjerimi i ulur këmbëkryq është i denjë për skenat e poezive të Migjenit. Ka qenë të muarën përpara shkëlqimit? Jo, ka qenë. O shkëlqimi, unë, tjetri. Që nga kur kërë plak. Shkëlqimi ke shkërë plak? Po, kur kërë plak, unë a hek. Ka qenë kërë plak. Po, a hek.
40 metra nga drejtoria e policisë jeton Shabani, shoferi të Vëkuksit. Ai është ndaluar nga policia dhe momentalisht vuan masën arrest shtëpie. Shabani është 60 vjeç, një qytetar i padënuar më parë. Në sytë e tij vre tronditja e pësuar nga zgjimi i dhunshëm që i ka bërë policia mëngjesin e 1 prillit. Në momentin kur fillun të afru të ushomu njës të dalë ato të Këshillit Bashkiak aty përpara, fillun policë të shty populli, shty policë, edhe u qurë një policë me atë fiksen aty, ja futi njanit, një nga Kalimashi, që është krejtari invalidëve. Ata urzu për tokë, kur ai urzu për tokë mrapa, së morë zhanë vesh aty i pari dhe dytën se qa u bëma. Në orën 4 pa i qerë kanë arë të shpja jeme. 4 policë kanë hi mrena. Ai nuk kupton çfarë ka ndodhur. Shprehet i habitur se përse nuk e thirrën të shkonte vetë në komisariat, por e morën si ndonjë kriminal. Policia, vede, policia! Lulzim Popa është një tjetër 60 vjeçar i ndaluar nga policia. Ka hap qoni derën. Ai e tregon vetë tmerrin e pësuar, duke qenë i shqetësuar më tepër se për shëndetin e tij, për tronditjen e familjarëve të tij. Na kapen në ora 3:30 natës. Të lutem, jemi familjar, mos e më terrorizoni. Doli qoni. Dhe thash për dvishën, marrë ilaçe se ishim ma shumë. Nuk kanë prit dhe me njëherë sa kanë dalë të për djera jashtë, më kanë vu prangat. Mënyra se si kanë himër e policia shtetit. Po, e kanë ka përcy këtë prajë? Pa, kanë himër e dyre. Sa policë ka bërë përnë? Po, 3, 4, 5 adje për jashtë, e fugona sa dush, po. Pavarësisht kësaj që ka ndodhur, krenaria dhe digniteti ngren krye. Unë nuk më pëlqej mënyra se si ato erën në shtëpi. Ishin civil, ishin në uniformë? Jo, ata ishin komplet maskum. Me maska? Pa, me ato të zezet. Vetëm ka thënë policia shtetit, as ka ndonë një orëm. Kishin një letër? Jo, së bëjke fjale. Jo. Keni qenë në njëri dënuar për para njëtën tuaj? Jo. Në një krim? As kam bo krim, as i kam bo keq kuj. Nuk jeni dënuar as njërë nga në një gjukat? As njëherë njëtën time. Të etiketuar si kriminal dhe njerëz të rrezikshëm, shtëpitë e tyre tregojnë një tjetër gjendje. Nga to mund të shohësh varfëri, diku edhe skamje dhe mjerim. Por ata janë njerëz të cilët nuk janë përballur ndonjëherë me drejtësinë. Por ndryshe i ka informatat ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa, i cili në konferencën e tij për shtyp bëri një përpjekje të qartë për të barazuar protestën me krimin. Grupe individësh të papërgjegjshëm, në përbërje të të cilëve në numër jo të vogël, gjendeshin element me të shkuar të rënd kriminale. Policia po përpiqet ta kriminalizoj protestën tonë. Si dhe personat të tjerë me rrezikshmëri të lartë shoqërore, shfryzuan pabesisht të drejtën legjitime dhe paqësore të tubimit. Policia i ndaloi si të ishin kriminal në mes natës dhe pas një letër ose motivim. Pastaj u transportuan drejt Tiranës. Në kanë gëmëllu aty mu pa shkurtë të tuneli, të terrori aty. Në kanë gëmëllu këtë, në momentin se me qenë arkadomatës 1, 2, 3, 4, 5, 6, se këtë shumë. Se në ishën që direkt nga gjumi, dhe njerëzit kishin nevojë dhe për nevoja personale. A thua se ishin në rrezik real për t'u arratisur nga drejtoria e policisë së Kukësit? Absolutisht. Ke vënë flakën? As flakën, as me gujë, as... S'kishëm bëna e gjonë. As i këmë ra policin gurë, as gjonë. As kam bë krim, as i kam bë keq kuj. Nuk jeni dënuar as njërë nga në një gjukat? As njëherë një të time. Jo vetë, pas babgjikshi, se vetë, jo, kur, 59 vetë këmë bu, herë e parë, që sho, tanë këto polisë, ma i gjithë polisë, për asë gjonë fare. As një lloj dënimi s'kam pas as njëherë. Kur nuk ka konë problem? Kur fatosi? Halgji ky shkreti. Co kur kanë shku këtë shok, edhe ky ka shku. Për co buke? Nuk janë vandal ata personat cilë s'kanë buk në shtëpi, që s'kanë asnjë mundësi jetese në familjet e tyre. Ata mbijetojnë. Jemi përpara një situate kur kemi 2 palë, sepse tashmë janë bërë palë. Është bërë një palë shtetasit dhe një palë shtetarë.
Shtetasit janë njerëzit e zakonshëm, janë këta që unë, ti, ai tjetri, të cilët kur e shkelin ligjin, dënohen sipas ligjit. Por nuk kanë asnjë atribut, ne atyre nuk i kemi dhënë asnjë atribut, nuk kanë asnjë funksion shtesë. Dhe kur e shkel një tillë ligjin është i barabartë sikur ta shkel unë, sikur ta shkelësh ti. Por kur një pushtetar, një shtetas, një funksionar shkel ligjin, atëherë këtu çështja ndryshon. Nuk kemi të bëjmë më thjesht me një shtetas të thjesht që shkel ligjin. Jo, kemi të bëjmë me një funksionar, domethënë me një person të cilit ne i kemi dhënë disa drejta, disa atribute, i cili me këto atribute shkel dhe ligjin. Do forca e tij është më e madhe. Është tjetër kur e shkel një qytetar, është tjetër kur e shkel prokurori apo gjyqtari, të cilët duhet të mbajnë drejtësi, duhet të zbatojnë siç duhet. Mirë, le të kalojmë pak më tutje të shikojmë çfarë ndodhi konkretisht me këto shkelje që u bën. Nga njëra anë kishim këta njerëz që në një orë të caktuar rreth orës 10 u bën bashkë dhe shkuan drejt traut. Në një protestë që në fillimin e vet ishte paqësore. Përballë traut kishte shumë forca policie. Që në fillim kujtuam se ishin të Kukësit, por në fakt nuk qenë vetëm të Kukësit, qenë dhe shumë forca të tjera speciale të vajtura nga Tirana. Dhe shpesh këtu krijohet ajo kontradita, sepse polici në një fund të fundit është një figurë, le të themi, e dhunës shtetit, është ai që do vër ligjin me forcë dhe i krijon një reagim turmës. Dhe këtu fillon krijohet efekti turm, domethënë njerëzit e mbledhur bashkë nuk logjikojnë më si veç e veç. Fillon efekti turm. Keni parë në për stadiume se çfarë ndodh. Njerëz shumë të qetë, shumë në stadium tjetërsohen. Dhe ky është efekti turm. Dhe për këtë efekt njerëzit dhe mund të gabojnë dhe mund ta kalojnë masën e kompetencave të tyre, e atyre çfarë lirish ju lejohen. Dhe kjo ka një efekt. Por ama nga ana tjetër ka dhe një diçka tjetër. U shkel ligji dhe nga njerëzit e shtetit. E shkelën ligjin policët, që reaguan me gur dhe me shkopinj dhe me dhunë ndaj protestuesve, e shkelën ligjin prokurorët, sepse nuk i thanë gjërat siç janë, dhe nuk i shkruajtë siç janë, e shkelën ligjin policët që morën njerëzit me dhunë në shtëpiat e tyre, gjë që s'u lejohet, e shkelën ligjin dhe gjyqtarët që morën një gjykim dhe vlerësuan masën e arrestit së të rregullt, e cila është një çmenduri tjetër. Por pse këta e detyruan? Kishin dhe këta efektin turm? Jo. Këta njerëz kishin efektin RTV. Domethënë Rama kur doli ke televizioni privat i tij, bllokoi peshorin e drejtësisë. Nuk funksiononte më peshori tash. Ishte vetëm Ram. Sepse këta njerëz i morën dhe i mbajtën jo 48 orë brenda sa që thot ligji, po kishte nga këta që kapën dhe 86 orë. Po të shohësh relacionin e prokurorit në kërkesën që i bën gjykatës, thot që janë plagosur 12 policë, dhe po të shikosh emrat që cilëson janë 18. Nuk është lejthitje. Asnjëra nga këto. Këto janë gjitha kërkesa me shkrim. Po do thot në njëri nga ju, po punë e madhe më tash se ndetën ca orë më tepër. Jo. Është punë e madhe shumë. 1 orë më tepër. Le të marrin Ramën ta mbajnë 1 orë më tepër brenda. Apo atë prokurorin që i ka shkruajt. Apo mos vallë se un kam dhe një frikë tjetër. Gjykuar nga rasti që prokuroria e përgjithshme është dënuar një herë për një afat te kalim afati burgimi, madje njësoj me të njëjtat kushte është edhe shefja e saj e kabinetit, mos po krijohet kjo frymë që s'ka rëndësi se ndeti ca orë më tepër brenda njëri, apo ca ditë, apo ca muaj, jo. As 1 minutë nuk kap se të rrim brenda. E para nuk kap se të merret në kundërshtim me ligjin. E dyta nuk kap se të ri brenda. Sepse do të kërkoja prokurorit sikur ta marrin atë prokurorin ta mbajnë ca kohë brenda çdo thoshta. Domethënë, unë mendoj që pushteti lokal, të zgjedhurit lokal, këshilltarët lokal kanë vepruar më me qetësi edhe se qytetarët që qenë në efektin turm, edhe se pushtetarët
ata që kishin funksionet të larta për ta qetësuar këtë gjë, që veprojnë shumë keq. Megjithatë, këto që unë thash, ndiqni me video që ta kuptoni më mirë. Ka vetëm 2 pyetje, nuk është se kam shumë. Po të kuptoj që sot nuk është e mundur, se nuk është drejtori. Ne ju drejtuam policisë së Kukësit për të marrë vesh diçka më shumë dhe për na treguar arsyet e një urgjence kaq të madhe për kryerjen e veprimeve gjatë natës. Ne jemi duke bërë një emision për këto të ndaluarit të ditëve të fundit. Kishim disa pyetje për jo. Okej, ja do të komunikoj një me drejtorin të kthejmë një përgjigje. Po. Ju t'ju presim këtu? Unë kam vetëm 2 pyetje, nuk është se kam shumë. Po të kuptoj që sot nuk është e mundur, se nuk është drejtori. Gjithsesi ma nis me email, domethënë. Dakor, nëse unë nis sot në email, do më keni përgjigje nesër. Po patjetër. Praktika gjyqësore ka pranuar që ndjekja duhet të jetë e menjëhershme, që do thotë menjëherë mbas kryes veprës dhe e pandërprerë. Këto janë 2 elementet deciziv për të përsaktuar qenien ose jo gjendjes së flagrancës. Domethënë nuk do të konsiderojmë gjendje flagrance nëse ka shkëputje ndërmjet veprës penale dhe fillimit të aksionit policor. Nëse vepra penale ka ndodhur në mëngjes, të themi, dhe aksioni policor ka filluar në darkë o të nesme në kështu me radhë, ka përzihet gjendja flagrancës sepse ka si thash shkëputje ndërmjet këtyre 2 momentave. Ne i dërguam një email ku i kërkuam orën e urdhrave të ndalimit për këta qytetar. Policia thot se në orën 23 të datës 31 mars ka pasur në tavolinë urdhrat e ndalimit të firmosura nga prokuroria. Sipas policisë, janë zbatuar standard procedurat e parashikuara nga ligji. Por policia gënjen. Ndoshta jo vetëm policia, por të gjitha instancat shtetërore të përfshira në këtë operacion gënjejnë. Ahmet Tobli nga qyteti i Hasit është ndaluar dhe shoqëruar nga policia para orës së deklaruar zyrtarisht për urdhër ndalimet. Është ndaluar në orën 9 të darkës dhe flet arresti për ta shprehur në orën 10 të ditës së nesërme. Unë jam ndaluar në orën rreth orës 9. 9 darkës? Po. Ku ishit? Në shtëpi, në banesë. Mu ka arrestu policia. Policia e Hasit, komisariat e Hasit. Ishin me maska apo? Jo, pa maska. Me uniform? Në uniform. Pra, ky shtetas është ndaluar nga policia jo në kushtet e flagrancës, por në banesën e tij dhe pa një urdhër ndalimi nga prokuroria. Pasi ky urdhër sipas kësaj përgjigje zyrtare ka dalë 2 orë më pas. Thanë mund do të shkojsh keme vetëm një shajm kalë me ty e do të cilin prapë në shtëpi. Edhe më sollën në kukë, ata si pa. Kërkuan në një letër? Absolutisht, as e letra, as i gjonë. Ahmeti tregon gjithë ato që hoqi atë ditë dhe ende nuk ka drejtësi për ta. 4 mëngjes kanë aktat speciale, as më thënë. Edhe më kanë marrë vetëm, kam qenë atë në komisariat të Kukësit. Më kanë marrë, i kanë marrë një thek, edhe 3 veta, diku, për qytetu. Edhe jenë mi bo 4 veta dhe na kanë nisë, na kanë qu aty në afërsitë tunelit. Me shpresë se policia do ishte institucioni i vetëm që kishte gabuar, ne ju drejtuam për një prononcim prokurorisë së Kukësit. Prokuroria e rrethit Alketa Nushi na kërkoi një kërkesë me shkrim me qëllim që të na kthente përgjigje për pyetjet tona. Me shkrim dhe ju përgjigjemi me shkrim. Ne japim intervista, okay? Ne ato të gjitha pyetjet çfarë keni dhe ne brenda kompetencave se na i lejon. Ligji do t'u them përgjigje në një kohë rekord, po them. Rekord. Në rregull? Urdhri i ndalimit është një urdhër i prokurorit që ngjan me arrestin në flagrancë, ngjan diçka, por nuk është i barabartë për arsye sepse urdhri i ndalimit nuk lidhet me momentin e kryerjes veprës, por lidhet vetëm sipas ligjit lidhet vetëm me faktin që prokurori mendon se personi që ka kryer një vepër, që dyshohet se ka kryer një vepër, ka rrezik ikje. Këtë thot ligji. Ne e dorëzuam shkresën dhe biseduam pak rreth pyetjeve, ndërkohë që u befasuam sepse prokuroria ndiej e intimiduar nga pyetjet tona. Ju bëm punë vet, por ne ndjehemi të shtyar dhe do ta përgjigjem nga juve, po. Nga media. Në fakt, sikundër dhe ministri i Brendshëm, prokuroria mendon se nëse një person ka kryer një krim më parë dhe pse ai ka kryer dënimin, duhet vuaj sërish. Se asnjëri nuk është
marrë me personat që janë burg, me karakteristikat që kanë, personalitetin e tyre. Ata që ngjinë në burg, jo ata që po merrem dhe me ata që po po merrem, sepse tani të anatemosh prokurorin, policin për disa persona me precedent kriminal. Dhe këtu nuk ka asnjë lloj diskutimi. Prokurori është detyruar dhe gjykata së bashku është detyruar që të mbajë të njëjtin qëndrim, të njëjtin trajtim për subjektin që procedon. Kjo është ABC-ja e ligjit në përgjithësi. Prokuroria është e shqetësuar për shumë çka në këtë proces dhe për figurën e gjyqtares së çështjes. Por s'ka asnjë problem për të drejtat e njeriut të shkelura gjatë këtyre arrestimeve. Ai gjyqtare, ja po ta them ashtu, është më pak që ne e kemi në sistemin e gjyqtare në integritet. Shoqërimi ose më mirë ndalimi këtyre personave është bërë me bazë ndalimit prokurorit, kështu që nuk përputhet në fakt si koncept juridik, nuk përputhet ndalimi, orët që ka kaluar në ndalim për shkak të urdhrit prokurorit me orët që ka kaluar në ndalim për shkak se ka ndodhur shoqërimi policor. Kështu që këtu është dubluar një 10 orësh sipas meje në mënyrë të padrejtë. Ndalimi do të fillojë në çastin kur personat janë nën autoritetin policor. Veprimet e saj hetimore i kanë dhënë kohë policisë të arsyetojë se pse ka marrë dhe arrestuar invalid në një protest ku flakët arritën shumë lart, dogjen dhe rrezikuan të digjnin shumë çka tjetër. Ndërkaq, ne presim ende përgjigje. Koha kalon, ne jemi ende në pritje. Edhe përdorimi i dy standardeve është normal për zonjën Nushi. Po policët që gjuani me burg. Policët që gjuani me burg do jetojnë, do jetojnë ata, po ata pse jetojnë në gjendje të mirë ata, dhe këta ku ka rënë futen në burg. Ai ishte kryer dhe ai kryer detyrën ai e zbaton duke gjuajtur me burg. Jo, absolutisht. Ai mund të ketë pasur ekses nga ai në momentin kur është ndeshur me atë turm të irrituar dhe poqellonin, sepse me burg ka qenë pasi. Unë them se ka vend për të jetuar dhe është prokurori i vendit ku ka ndodhur ngjarja, shkelja, kompetent për ta nisur hetimin. Ndërkaq në shkelje flagrante të drejtave të njeriut, policia ka hyrë në banesat e të ndaluarve pas një vendim gjykate. Kjo gjë e kthen këtë çështje në një skandal të vërtet për profesionalizmin e policisë. Por jo vetëm kaq. Ajo tregon se sa të pafuqishëm mund të jenë qytetarët përballë dhunës shtetërore. Pikërisht, shteti, garanti i të drejtave të qytetarëve i shkel këto të drejta me të dyja këmbët. Banorët protestues, pasi u arrestuan, u sollën në Tiranë dhe u përballën këtu me togat e zeza. Gjyqtarja e çështjes Alma Ahmeti ndihej e rrezikuar nga këta njerëz për të zhvilluar një proces normal në Kukës. Me pushtetin që i jep ligji, të cilin ja kemi dhënë ne, qytetarët e Republikës së Shqipërisë, gjykata dhe masat ndaj të arrestuarve, dhe çuditërisht nuk gjeti asnjë ndalim të paligjshëm. Gjyqtarja thjesht bëri noteren e prokurores, duke shkëmbyer mbresat pozitive që kanë për njëra tjetrën. Ndërkohë në përgjigjen e pyetjes sonë se kush e nisi procedimin penal ndaj shtetasve, policia e Kukësit dhe prokuroria e rrethit gjyqësor kanë dhënë dy përgjigje të ndryshme. Policia thotë se referimi i veprës penale është kryer nga policia gjyqësore, ndërsa prokuroria thotë ky procedim penal është regjistruar në iniciativën e prokurorëve. Këtë besojmë. Policin apo prokurorin si është e vërteta? Policia ka ndaluar, dhe pastaj ka kërkuar juve që ta firmoni. Pasi ka ndaluar. Ka ndodhur një absolutisht jo. Patjetër në rastin konkret jo. Nuk e di, për rastin konkret unë po pyes, unë po them në rastin konkret që ka ndodhur. Gjeni në qytetin e Kosovës, ne kemi reflektuar për personat në mas ndalim që kanë pasur gjendje të rënduar shumëtore dhe kushte familjare. Prokurori dhe gjykata janë të detyruar të marrin parasysh këtë gjendjen ekonomike sidomos, gjendjen sociale të personave dhe shkaqet që quan ata në kryen e veprës. Këto të gjitha të treja bashkë janë një trinom që nuk mund të shkëputet dhe mosmarrja e tyre parasysh e bën drejtësinë në kuptimin e vërtet fjalës drejtësi jo humane. Ndërkohë, pas kësaj sage të vuajtjeve të këtyre njerëzve, kthehemi sërish ditën e protestës ku ministri i Brendshëm bënte këtë deklaracë. Vlerësoj gjakftësinë
dhe profesionalizmin e treguar nga punojësit e policisë së shtetit, në situatën e ndodhur pak orë më parë, duke shmangur shtu realizimin e skenarëve më të rënd kriminal, për të cilët ishin dhe mbeten të interesuar provokator të caktuar. Në fakt, këto pamje tregojnë të kundërtën. Tregojnë se si policia ose e tejkaloi të drejtën e saj dhe përdori dhunë mbi protestuesit, ose ja mbathi duke e lënë turmën të bënte ç'të donte, ose po ndonjë polic u përgjigje edhe me mjete rrethanore duke gjuetur me gur. Kjo është puna e mirë e policisë. Sidoqoftë, palët janë aty. Ministri me policinë e tij, dhe këta banorë të varfër por dinjitoz në qendresën e tyre. Dhe së bashku me të zgjedhurit e tyre lokal, janë të bindur se qeveria nuk ka për të vendosur dot taksën në rrugën e tyre. Kërkesa jonë ka të bëjmë me qytetarët. Dhe e kam thonë dhe vazhdoj të them sentencën e Jefferson që thotë, kur padrejtësia bëhet ligj, rezistenca bëhet detyrë. Nuk duhet të shkonte këtu dhe në gjithë këtë ngjarje, madje në çdo aktivitet të shqiptarëve ka mungesë komunikimi. Protestë paqësore deri në përmbushjen e qëllimit, heqjen e taksës në rrugën e Kombit për rajonin tonë. Por protestat kanë qenë direkt për ekonomik dhe jo politik. As për çështje partishja. Është diku ti që e lek për veti, thot janë të pasën këtë. Urnozët në ishe, shife sa... Sa me thonë, kryeministri nuk i din hallet e popullit. Ti shikoj hallet e popullit, hallet e kukësit që janë veni dhe të hasit që janë veni më i varfër. I bajthira e presidentit, edhe kryeministrit, është joni, i mirë i keq është joni ai. Që ato binanës që janë aty në burg, që kanë dalë për me protestu kundër kësaj takse, ti lirojme njëherë. Ti lirojme njëherë, se nënat e tyre, vëllezërit e tyre, baballarët e tyre për i presin në shtëpi. Nuk kanë bërë sikrim se kanë dalë me protestu aty. Dhe protesta jonë do të vazhdoj deri në minutën që qeveria do ta heqë përfundimisht këtë taksë. Po besoj se Edi Rama do të vajë takohet me Kuksnjan, besoj se s'do të na lënë shtek më me dalë protestë. Është një fjalë e urtë e popullit që thotë që gabimi është njerëzor, sigurisht. Secili nga ne gabon. Ata që punojnë më shumë gabojnë më shumë. E në këtë sens unë nuk mendoj që Ramës në pozicionin e kryeministrit apo prokurores përgjithshme në pozicionin e saj apo një qytetar nuk i lejohet të gabojë. Sigurisht që i lejohet. Sigurisht që secili nga këta mund të gabojë dhe të gabojë kollaj. Por ama njeriu e korrigjon gabimin që bën. Thotë, e bëra keq këtë, tash nuk do bëj më. Ose do i bëj më mirë. Por jo, tek Rama dhe pastaj të gjitha ato që vinë mbas tij, kam vënë një gjë. Është bërë më së njerëzore e përditshme që gabimin nuk e ka më Rama. Gabimin e kanë ata të tjerë, gjithmonë të tjerë. Unë nuk gaboj kurrë, gabimi është dhe faja në të tjerëve. Nuk është kështu. Nuk gjehet dot gabimi këtë tjerë. Unë mendoj që nuk futen dot në njerëzit në burg se s'kan paguar energjinë elektrike. Si ajo plaka që vdiq në Puk. Sepse shtetet mira kanë treguar që nuk është krim, po të vjedhësh për mbijetesë, për të siguruar minimumin jetik. Ka vendime të gjykatave kasacionit për këtë gjë, italiana. Shteti nuk është i mirë dhe i fortë dhe demokratik kur ka njerëz shumë në burgje. Jo, shteti më demokratik në botë është Norvegjia, që i ka dhënë burgjet me qira, se s'ka njerëz në burgje. Shteti më i mirë nuk është ai që ka polici të gjithë farsojshme dhe task forca të gjithë farllojshme. Sepse, zoti Rama, me gjithë këto policira, kërcënime dhe burgje që po përdorni, mua më dukeni sikur jeni kthyer si Berisha në 1994. Do më thënë, Rama i 2018-ës, mua më duket si Berisha i 94-ës. Kjo e Kuksit ma forcoj akoma më shumë këtë ide. Nuk shkohet me dhunë ndaj popullit, shkohet me biseda. Shpresoj që ta kesh kuptuar, por ama nëse Berishës atëre i falej se kishte pak vite demokraci dhe pak përvojë, dhe mund të kishte një koeficient falje më të madh,
ty nuk falet se jemi në 2018, e duam të hymë në Europë. Policia dhe prokuroria thonë se urdhërndalimet u firmosën në orën 23 të datës 31/3/2018. Ahmet Toblin e morën nga shtëpia e tij në Has në orën 21 të datës 31/3/2018. Pra 2 orë para, mbi cilin ligj u mbështet policia kur bëri shoqërimin, rrëmbimin ose pengmarrjen e tij. Policia shkoi në orët e natës në kundërshtim me ligjin. Të gjithë të ndaluarit nuk u ndaluan në kushtet e flagrancës. Policia, siç është provuar me zë dhe figurë, ka hyrë brenda banesave, pa mandat gjykate, duke dhunuar të drejtat e tyre. Ndalimi i protestuesve u bë rreth orës 3 deri në 5 të mëngjesit të datës 1/4/2018. Të ndaluarve nuk u është dhënë asnjë letër mbi shkaqet e ndalimit. Ndërsa vendimi i masës së arrestit u mor pas orës 10 të datës 4 prill 2018. Pra, të ndaluarit qëndruan të shoqëruar, të ndaluar rreth 70 tetor. Gjyqtarja në mënyrë arbitrare vendosi ta bënte procesin në Tiranë dhe jo në Kukës. E njëjta gjyqtare vazhdon punë qetë në gjykatën e Kukësit, çka do të thotë se s'ka pasur presion apo rrezik real për mbarvajtjen e procesit. Asnjë nga organizatorët e protestës nuk u procedua për ngjarjen. Asnjë polic nuk është ndaluar dhe pse ka pamje filmike të ushtrimit të dhunës dhe gjuajtjes me gur nga policia. Të ndaluarit, pjesa më e madhe e tyre, janë shumë të varfër. Prokuroria ka paragjykim ndaj disa të ndaluarve. Prokuroria e përgjithshme ka një frym për mbajtje të njerëzve më tepër. Në një rast në vitin 2007, ajo mbajti një shtetas më shumë se një muaj në burg, jashtë afateve të parashikuara nga ligji. Shefja e kabinetit të Arta Markut, Alketa Zifla, ka harruar 6 muaj një tjetër qytetar. Pra, jemi në kushtet e recitivitetit, të përsëritjes së mbajtjes padrejtisht, disa orë, disa ditë dhe disa muaj në burg të qytetarëve shqiptar. Në këtë histori u bën një pafundësi gabimesh, shumë të mëdhaja. U bën gabime për njerëzit se si u arrestuan. U bën gabime se sa u mbajtën ata brenda. U bën gabime që pse nuk u kërkua procedim penal dhe të merreshin brenda dhe policët. U bën gabime që përveç se policëve që po pse nuk u kërkua procedim penal dhe për ata që e kërkuan këtë protestë. Pra, për Këshillin Bashkiak të Kukësit. Sepse kur e kërkuan LSI-ja dhe Partia Demokratike të protestën tjetër, ju pre nga prokuroria për një herësh urdhër ndalimi. U proceduan penalisht. Tjetër punë se çdo prodhoj. U proceduan penalisht. Dhe pse ky gjyq të bëjë në Tiranë? Pse mos bëjë atje? Do me thënë, ka shumë shkelje. Megjithatë, këto shkelje ne do t'i numërojmë një nga një, ju do t'i shifni në ekran të cituara. Unë ajo që duhet kujtoj është, duhet ja kujtoj pushtetarëve të mi. Këtyre që sot janë në pushtet, që marrin rrogën tonë. Më kujtojt një thënie e Paolo Borsellino, si thoshte, sa herë marr pagën, thoshte, në fund të muajit, ndërgjegja ime më pyet. E ke merituar këtë që po merr? Ky ishte Borsellino, sigurisht, unë e di që pushtetarët tanë e marrin rrogën për të justifikuar këta ardhurat e tyre, siç marrin dhe kredi, sepse rroga atyre nuk e arrin as për sa ta ka. Po si të qoftë, kjo është për të thënë. Dhe mbasi të shikoni këto, unë do them dhe një thënie tjetër. Një ironi të Bertolt Brechtit, i cili thot, parlamenti duhet ta shpërbëjë këtë vend dhe të zgjedh një vend tjetër. Rama mund ta bësh shumicën në parlament e ke, nëse ke, i blen ca deputet, siç po kalojnë këta këshilltarët nga partitë e tjera, ke PS-ja, mund të kalojnë dhe në parlament dhe ke shumicën absolute dhe vendose ta shpërbësh këtë vend
dhe zgjidh një vend tjetër. Shikojeni në çmizerje është katandisur ky vend. Në çmizerje jetojnë ata vandalët e Kukësit. Natë e mirë, kjo që e para e Ajsbergut do shihemi përsëri të anën tjetër. Në fshatin Trull, dielli sapo ka perënduar. Ervini është 10 vjeç dhe shkon në klasën e 4. Atij dhe bashkëmoshatarëve të tij i duhet të përshkojnë disa kilometra në këmbë dhe më pas me makinë për të shkuar në shkollë në qytetin e Kukësit. Këtu kemi hyrjen me zbrit në Kukës, Tiranë, lëvizim çdo ditë, ai shef fëmijët. Fëmijët janë smut, kemi shumë probleme, shkolla. Çe klase? Klasë 7. Klasë 7? Po. Ku shkon në shkollë? Kukës. Sa vjet ke që shkon? 4 vjet. Po ti si kemi? Ervin. Sa vjet? 10. Çe klase? Klasë 4. Klasë 4? Po. Ti ku e bën shkollë? Në Kukës. Po si e bën? Në kamp, shu deri te kura. Po pastaj? Pastaj me makina rasti. Me makina rasti? Po. Çdo ditë kjo punë? Po. Po nuk ka ndonjë furgon që niset tu nga fshati që t'ju çojë ti në shkollë? Jo. Shkojmë në kamp. Deri ku shkoni në kamp? Deri aty poshtë. Ku? Makina deri te ura aty. Te ura, po pastaj? Pastaj çat dalë. Me makina të rastit? Po, shkojmë me vëndese shkolla. Po shpi? Shpi vim natën. Natën? Po. Ky fshat, si shumë të tjerë në rrethin e Kukësit, nuk ka as shkollë për fëmijët. Ata duhet udhëtojnë çdo ditë disa orë për të mbërritur në shkollë. Ka shkollë në fshat? Ka ndim 5 klasë. Po, një klasë kolektiv. 8 vjeçara dhe mesmja janë drejtim rrugave. Po si ikin, me se ikin fëmijët? Me makina rasti, kush t'i marre? Dalin për shkollë ngeleve në rrugave, si merë kush. S'kemi ku shkuj ma poshtë me çështje fëmijëve. Këtu varfëria, skamja dhe mjerimi janë pjesë e përditshmërisë së këtyre njerëzve. Sidoqoftë, këta njerëz edhe pse me 1000 halle janë krenar dhe dinjitoz në përpjekjen e tyre për të kërkuar të drejtën e tyre. Të shohin në sy me burrninë e malsorit dhe të thonë hallin e tyre, por të mbushur me krenari dhe dinjitet. Ka marru gjithçka, ne do ngrina pap, do dalim edhe si fshat, do zbresim në autostradë aty. Ose do i marrim. Do protestat do vazhdojnë? Po do i marrim paqësore protestat. Ka mënyra sa dush. Nuk jeni trembur? Po që mo trem, po i marrim edhe fëmijët edhe blegtorinë, gjithçka që kemi punu këtu, po i zbrasim në autostradë. Lop të lidhim atë. Vëtërë. Unë bezi si kam prit më bo e rrugë, shishish si u bo. Ku ti marru unë edhe tërë? Ku të shkoj? Unë kam i kam mecu pa buk, pa ujë, pa kërgjon. Unë se mi zotin e shku. Me kësi vetin, një me kësi zotin. Le të vajtë shofi se s'qa harë të minë të ata e në masa në të thonë se e ka bo politikisht, ose e ka bo për nëjë zonë adha. Sa vetë jeni familje? Në familje, 5. Me se e tonë? Pysh, kam një pension invalidi, unë edhe se gjotë. Nime në ekonomike kam pasë me kanë hekë. Da kanë hekë në Po. Unë jetë 10 tash kom marrë një nim ekonomike, për krajë sociale si si një. Kom marrë një për krajë sociale 59.000 lekë. Do grinjët voj, do grinjët makarona, se ato do i paguje popli, se do i paguje që të gosh. Ti vetë, qëfar të prek ty në kjo gjë? Mu më prek kjo mu, se do grinjët gjitha ushqimet, gjitha shenet. Kjo më prek mu. Urnozët në një që, shife çfarë ka shqiptar. Po, qështo, jamo, po janë gjithë, qështo, s'janë veshë, gjithë janë qështo. Po si ja bëni për të paguar drita tuajin, qeran? Në pension, edhe ke. Në vendimu, do shoh, do kushojnë të sen. Sa lek pagoni drita? 50, Ahutëm. 100.000 lek kam qera në shpis, 50 drita, një pension gruas, sëra mes mujë të pësie. Me ilaqe që i manë, edhe ilaqe i manë, se pojnë shtrejt ilaqe të kësaj. Si këto familje, janë me mirë dhe këtu shteti duket sikur nuk ekziston. Duket sikur janë shoqëri parahistorike të një vendi dhe të një epoke tjetër. Por jo kjo është Shqipëria e vitit 2018,
ku fëmijët sakrifikojnë si një shekull më parë, si në kohën e rilindjes. Të rilindjes së vërtet dhe jo kësaj të rrejshmes që propagandojnë tani. Sot, në vitin 2018, të vjen keq se sa pak kërkojnë këta fëmijë dhe shteti as aq nuk u ofron. Të doni të ikni që këtu? Po. Ku të doni të shkonit? Kukës, Tiranë. Keni një fjalë për t'i thënë xhaxhi kryeministit? Me e tarifën dhe me na gjetë furgon. Më shkëtë shkolla. Për shkolla. Pra doni një furgon që të vazhdoni shkollën? Po. Kjo ngjarje nuk është historia e një qeverie arrogante dhe prepotente që grabit deri në qindarkën e fundit qytetarët e saj më të varfër. Kjo është historia e disa njerëzve të varfër por dinjitoz, krenar dhe kurajoz, që i treguan shqiptarëve se çfarë meriton një qeveri që punon kundër qytetarëve të saj.